את כאן גיל הוטרי, כולה כפה... הטרי? פה. אי הידרו. Didën që Elbini ka ardhë për të prezentuar kandidatët, kanë ngrënë makarona me mu. Jo. Po. Pra... Ka ardhë për drekë, tu. Okej. Okay. Dhe më kujtojtë që ishin spageti. Kemi bërë biset për punët tona si kryeministra, po së kemi folë fare për atë, dhe vinte nga prezentimi i kandidatëve ku shpalli fushatën kundër qeverisë time. Dhe drekën e hëngri me mua. Edhe për sëri, du të haj drekën me mua nëse të shironë, po të vi dhe të bëj këtu A nuk është minimumi fushat. Paradoksale një kryeministrin në shtetit tjetër më ardhë me votu me bodyguardat që ruajnë kryeministrin këtu, dhe më thonë, aja për mu o konë surreale, dhe më thonë si pamje, si mundet më ndodhë kjo? Shiko, mu më thonë shpesher Shqiptarët e Kosovës kur më sulmojnë si mund të trajtosh këshu vlau në vogël? Do me thënë, përke? Vlau i vogël mund të bëjë dhe këtë, prap është vlau i vogël. Paradoxale sa të dush, po nuk